është shkuar në bypassin e Vlorës, pra për të kuptuar egzersisht se çfarë ka ndodhur, informacioni është në një parë dhe vidit pak më parë se në një aksident në punë drejtues një kamioni ka humbur jetën dhe një punëtor tjetër është zënë poshtë nga inertet. Armand, mirëdita, të përshëndes, ndodhesh shumë pranë vendit ngjarjes, atje ku është edhe perimetri i sigurisë. Ne çfarë ka ndodhur? Ne po shohim edhe le të themi faqen e kodrës apo të malit, nuk e di si mund ta quajmë. Si ka rënë, si ka përfunduar kamioni atje? Kabina duke totalisht e shkatruar. Po përshëndetje, në fakt në këto momente ndodhem në vendin ku ka ndodhur aksidenti në bypassin Orikum Kanin, thoshte policia. Kaninës, në të cilën një kamion i cili ka rënë në anësore dhe përpasoj ka humbur jetën një person, ndërkohë që një person tjetër ende nuk është gjetur pasi është bllokuar me inertet. Ka qenë policia, forcat e zjarfikësit por dhe autoambulanca të cilët kanë vendosur perimetrin e sigurisë në për të mos lejuar pikërisht për të mos lejuar hyrjen e automjeteve apo edhe të personave të tjerë. Në të dyja krah ndodhet policia, ende është e paqartë mënyra se si është shkaktuar aksidenti, por edhe un jam pak larg për shkak të perimetrit të sigurisë, por duket kamioni në krahun tim në të po cilën e shohem, po Armand, ku duket edhe gabina e cila thuaj se është krumbur totalisht. Po. Tani pak më tutje duket sipër atje duket edhe një pjesë rruge. Mund këtë rënë që atje, domthonë cilat janë ndryshimet, si ka përfunduar që aty, sepse të ketë qenë duke derdhur inertë nuk besoj se mund të ishte një aksident i rënë. Nëse ka rënë në lartësi e bën kaq më tragjik. Atje duket një pjesë e vogël rruge e shkurtër, nuk di nëse vazhdon edhe këtej. Gjithsesi kjo është e pakonfirmuar, po opsionet që mund t'japim nëpërmjet pamjeve gjithmonë. Shiko, unë jam pak larg në unë jam pak larg në fakt për të treguar nëse është rrugë, por unë çka pyeta pak më parë disa punëtorë në bypassin, më thonë që nuk është rrugë ajo larg, ndoshta është sheshuar apo nuk e di. Por që ajo çka është sipas edhe burimeve paraprake apo hetimeve paraprake, mendoj që kamioni të ketë ardhur nga zona e Kaninës për të zbritur pikërisht në qytetin e Orikumit. Ndoshta mund të ketë defekt në frena, mund të ketë patur ndonjë problem tjetër, mund të jetë. Edhe një lutje, ajo që të ka thënë është që mund të ketë rënë nga ajo rruga, por rrugica e vogël pak më lart, ë? Jo, është rruga në të cilën lidhet Kanina ose Kanina me Orikumin. Ja pikërisht punimet të cilët po bëjnë bypassin, është kamioni i punimeve apo i një prej firmave të paktën kështu më thënë. Mendohet që mund të ketë ardhur që nga rruga lart në këtë vend që po bëjmë edhe lidhje. Nuk mendohet që mund të ketë rënë që në pjesë e lartë. Gjithsesi, unë nuk mund të afrohem më shumë për shkak se nuk më lejohet nga perimetri i sigurisë dhe nga efektivitet e policisë, por gjithsesi ndoshta do të mësojmë më tepër se kush ka qenë shkaktari i aksidentit apo nga ka rënë ky kamion për të cilin një person ka humbur jetën dhe një person tjetër duket që është bllokuar nga inertet. Çfarë po bëhet, si po punohet për të nxjerrë personin që ndoshta ka mbetur mes inerteve apo në fakt janë forcat e zjarfikses, forcat e policisë, janë autoambulanca. E Armand, lutem edhe një herë se nuk po dëgjohesh për momentin. Ndoshta të kuptuash me vështirësi teknike. Edhe një herë lutem. Po në fakt është forcat e policisë, të zjarfikses, por edhe ambulanca e morgu në të cilën kanë ardhur. Nuk di të them nëse trupi tjetër është arritur të nxirret, por në mesazhin zyrtar të cilën patëm pak më parë edhe nga policia e Vlorës, ende nuk ka dalë trupi, është mbuluar me inerte. Normalisht ndoshta do të spostohet kamioni me karotrec apo ndoshta do të duhet një vinç për të parë nëse trupi është poshtë kamionit, është zonë poshtë kamionit apo mund të ketë rënë anësore. Gjithsesi, mua do më duhet pak kohë që të pyes ndoshta efektivisht që ndodhi në vendin e ngjarjes për të mbledhur një informacion më të saktë dhe ndoshta për të qenë më korrekt në atë çka do të flasim për shkaqet e aksidentit. Identitetet dhe dy punonjës, dy personave besoj ende nuk dihet, nuk janë dhënë. Ende nuk i kemi identitetet e dy personave, është një ngjarje e rëndë, normalisht herë është policia ka ardhur pikërisht ndoshta për të kthyer vendin e ngjarjes dhe në momentet e para është raportuar për aksident kur dy persona gjendje të rënd, por pas ardhjes së policisë dhe të forcave të zjarfikses është konfirmuar që një person ka humbur jetën dhe një tjetër dyshohet që është zënë nga inertet. Kamioni mund të ketë qenë ngarkuar me inertet, çka do thotë me peshë, edhe mund ta ketë vështirësuar edhe më tepër, le të themi,
situatën apo nuk ka qenë i ngarkuar dhe inertës të inertë kishte aty, ne ato e pamë edhe te kanali ku ka rënë. Në fakt si pas e informacione para prake, kamioni ka qenë i blokuar me inertë. Unë po përpiqem të gjej një rrugë tjetër, ndoshta për të ofruar pamje më nga afër. Kamioni ka qenë me inertë dhe pikërisht dyshohet që inertët kanë rënë mbi trupin e një personi që ka humbur jetën. Okej, mirë Armand, edhe ne kemi pak publicitet, kështu që po të lë kohën e nevojshme për të pasur një pamje më të qartë, apo mendon se je afër? Jo, në fakt duhet ta ngjisë të shoh. Duhet ta afrojm pak. Ok, mirë, po presim për të parë një pamje më të qartë. Ngjarja është e rëndë, në fakt edhe tragjike, po. Edhe një zonë me ullishta, ka një rrugë pak më sipër rrugës, po e themi kryesore, edhe kanalit ku ka rënë kamioni, mund këtë rënë nga lartësia, si dëmtimi i kabinës. Shumë atë, po këto ende nuk e dim në eksaktësisht, edhe një njoftim që ka dhënë policia deri më tani pamjet i kemi parë, jemi munduar në fakt të themi disa opsione se çfarë mund të ketë ndodhur, por gjithsesi ka një rrugë se ka edhe perimetër sigurie. Është vërtet që ka një rrugë tjetër që ndoshta mund të ketë kalu kamioni. Kjo për shkak. Po, atë po të thosha edhe pak më parë, sepse sigurisht pikërisht nga kjo anë që u po kaloj. Po, ja, është rruga, domethënë që duket me spirollishtave, me ç'kuptoj. Po, është një rrugë tjetër që duket me sollishtave, ku është vendosur edhe perimetri i sigurisë. Ne kuptoj, deri aty mund të shkosh, nuk shkon dot më tej. Në fakt sa po efektivën më kërkojnë që të largohesha. Po? Nuk e di, duket qartë pamja? Ja, po, pamja duket. Kamioni nuk duket, sepse kamioni nga rënë kanal. Po, pamja që të qëtë ju ka i rrugë, po. Ja, këto pamje kemi të rrugës. Pra mund të ketë qënë duke kaluar në këtë rrugë. Mund të ketë qënë duke kaluar dhe në këtë rrugë? Edhe do të që ka rënë nga lartësia, sepse... Më duhet që ta afrojmë edhe pak. Okej, sa të jetë mundur. Gjithsesi, dëmtimi i madh i kabinës bën që policia është një rrugë në fakt sikurse tha dhe ju. Nga lidhja e parë, po, nuk dukesh qartë. Okej, edhe aty efektivet e kanë vendosur atë shiritin perimetrin e sigurisë, po. Nëse ka qenë i ngarkuar, atëherë le të themi edhe nga pesha, rruga e vështirë, po nuk dim pastaj nëse në një defekt teknik, frena, diçka tjetër, manovër gabuar, këto mbeten gjitha për të zbardhur pas hetimeve, po ka një segment dhe do të thotë që në një lartësi nuk disa metra mund të jetë që mund të jetë rrëzuar pra kamioni i firmës që po ndërtonte. Më dëgjoni? Bypassin e Vlorës, paktën këtë segment rrugor nga Urikumi në Kanin. Ky është ai thotë edhe policia. Alo? Po Armand, jo, jemi gjatë gjithë kohës në komunikim, mund të më thuash. Me pamje po edhe ju dëgjoni, më thuaj. Armand, më dëgjon? Armand, më dëgjon? Okej, informacioni që përcjell kolegu Armand Xhelili është që personi tjetër që është përfshirë në këtë aksident është e ka zënë Zhavori. Jo, pa mera. Ne kolegu Armand Xhelili po komunikon edhe me efektivitet të policisë, sepse normalisht po kryen hetime.
po komunikon edhe me efektivit. Arman, nëse mua më dëgjoni, jemi në transmitim drejt për drejt, edhe me pamje dhe ju dëgjoni. E këto janë edhe pamjet. Personit, pra, personit tjetër është e ka zënë zhavorin, ndoshta edhe kamioni mund të ketë qenë i ngarkuar. Gjithsesi në pamjet që shihet, kamioni lexohet Biba, ndoshta firmën kontraktore apo edhe nën kontraktore. Por ka, sipër kësaj rrugë e kryesor ku ndodhet kamioni, ishte një rrugë tjetër. Edhe mund të ketë rënë nga sipër, pra nga rruga lart, një rrugë e vjetër, mund të këtë shkuar dy punojësit edhe shoferi kamionit të kënë ngarkuar kamionin për të sjell, për të punuar, gjithsesi këto janë, le të themi, opsioni që ne përmundohemi të kuptojmë. Gjarja është e rëndë, në fakt, duke punuar gjatë punimeve të bypassit Vlorës, një aksident në punë, kamioni është rrëzuar, ka përfunduar në kanal, drejtuesi i kamionit fatkeqësisht ka humbur jetën, tjetër person, tjetër punëtor, ndodhet poshtë zhavorit, poshtë inerteve. Do të kemi sërish kolegun Armand Xhelili, edhe njëherë edhe nëpërmjet pa Armand, jemi së bashku, mësove diçka për dinamikën e aksidentit. Çfarë thon, si ka ndodhur? Po, Andi, se më duhet që të rikthehem sërish në vendin e parë ku krijuam ne lidhjen për shkak të perimetrit të sigurisë për të cilën më largun efektivët. Po. Nga vendi i ngjarjes, fare nga afër ishte qartë që kamioni kishte rënë nga një rrugë dytësore në të cilën po punohet për hapjen e bypassit. Në informacionet të cilët arrita të mbledh vetëm pak më parë, kamioni i cili ka qenë me dy persona ka qenë i mbushur me inerte. Ndërkohë që ka rënë pikërisht në ajo rrugë dytësore dhe më pas është përplasur me një masiv shkëmbor, në të cilën duket edhe përplasja e fortë që ka marrë, ku kabina në video duket qartë që është thjesht e shkëmbur totalisht. Është një person ende i cili ndodhet poshtë inerteve, kështu pak të kështu më konfirmon edhe efektiv të policisë, ndërkohë që po pritet ndoshta ndonjë mjet i rënd për hapjen e rrugës apo edhe për spostimin e kamionit për nxjerrjen e trupit tjetër. Mund të them ende që sipas edhe zyrtarëve të policisë që dyshohet për personin e dytë që mund të ketë humbur jetën, por që normalisht pritet edhe pasi të bëhet këshyrja e trupit të tij, t'i japi. Çfarë mund ta ketë shkaktuar Armand? Gjithsesi dyshohet. Manovre gabuar, vështirësia e rrugës, çfarë apo s'diet gjë? Në fakt ndoshta nuk e di ç'të them për vështirësi rrugës, pasi atje po punohet edhe është punuar edhe më përpara, por mund të jetë ndoshta një ndonjë shkarje dheu dhe më pas mund të jetë batuar kamioni që është rrokullisur të paktën në një lartësi prej më shumë se 20 metrash dhe më pas është përplasur me një tjetër masiv shkëmbor, kurse pas goditjes së dytë ka rënë pikërisht në kanal në të cilën ka marrë edhe goditje përfundimtare në të ku një person, siç e konfirmon edhe policia, ka ndruar jetën në vend, kurse personi tjetër është i mbuluar me masive inertesh, ndoshta me zhavora apo me gurje. Gjithsesi është pak larg për ta konfirmuar ose për të dhënë detaje. Gjithsesi ajo që pak a shumë ne po e jepnim si hipotezë të mundshme që do të ketë qenë i ngarkuar me zhavor apo me inerte, sepse dinamika, humbja e jetës, përplasje e madhe, fakti që një person është në një inerte këtu të dërgonte, le të themi që kishte qenë i ngarkuar momenti kur ka ndodhur ngjarja. Po, në fakt është sikur se thatë ju, është ka qenë i ngarkuar me inerte, në të cilën në momentet që është batur ose është rrokullisur pikën ajo lartësi, dyshohet që të gjitha inertet i kanë trupit të dytë, emrat e të cilëve ende nuk i kemi zbardhur nga policia e Vlorës, ka rënë mbi trupin e dytë duke mbulur thjesht tërësisht atë. Gjithsesi trupi i parë në momentet që është goditur ka qenë i izoluar në gabinën e kamionit ku dhe është dashur ndihmëria e zjarfikseve por dhe policisë për ta nxjerrë pikërisht në momentet e para trupin e parë, ndërkohë që po punohet për nxjerrjen e trupit të dytë. Eqak. Mirë, Armand, faleminderit për momentin, do të rikthehemi më një herë tek ju, edhe që ngjarja zbardhet edhe më shumë por mbi gjitha pra që nxjerrë trupi personit që ka mbetur në një herë. Faleminderit për momentin. Këto janë pamjet nga vendi i ngjarjes, disi edhe një informacion më tepër në këto minutë për mënyrën si ka ndodhur aksidenti. Përpara se të kalojmë në hapësirë publicitare, vizitoni faqen e zyrtare në internet report.vstv.pk.